profesorin e fundit që do të prezentojmë tani. Do ta sillim së bashku me pjesëmarrjen e dy artistëve shumë të veçantë. Ata janë pa diskutim dy nga këngëtarët më të pëlqyer, më të klikuar të momentit. Të gjithë i pëlqejnë ata, të gjitha moshat, që nga më të vegjlit deri tek më të mëdhenjt. Shikoni pak se kush do të jetë. Ti kisha dhënë më të mira të jetës, ma ke bën mu, ja ke bën vetës. Ti kisha dhënë më të mira të jetës, ma ke bën mu, ja ke bën vetës. Hëm ke të shimë basë, hëm ke të shimë basë. Pyte vetën të ndë ndë një herë, hëm ke të shte. Hëm ke të shimë basë, hëm ke të shimë basë. Pyte vetën të ndë ndë një herë, hëm ke të shte. Të bëjë të lumtur Klajdin dhe Bruno. Mirë se vjen. Faleminderit, mirë se vjen. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Shuojni gjithuar të rëpitje në publikut, sepse është për ju. E, goca, të lumtura? Po. Juve zonja, të lumtura? Po. E di, sepse e thash gjithë. Të gjitha moshat vdesin për Klajdin dhe Brunon. Mami im vdes për Klajdin, fjali im vdes për Brunon, pra i keni të gjithë. Këngët tuaja janë hit çuna dhe kanë goditur, si që thashtë, të gjitha moshat. Në mënyrë të veçantë, ju jeni të preferuarit e dy djemve shumë special të cilët do të jenë me ne sot të në studio. Në do të mirëpresim si fillim nënën e tyre, Idën. Ida, mërë se përë. E, mërë, tu të ullë. Të ullësh me qunave. Në mërë, ma të gjithve. Ida, që kemi sot në studio, ka zgjedhur programin Dua të bëj të lumtur, sepse dëshiron që t'u jap një mesazh dy djemve të saj. Ajo është këtu sot për t'i thënë dy djemve të saj, më falni, por edhe faleminderit. Historia Idës është një nga historitë më dramatike që ne kemi përfshirë ndonjëherë në program. Vazhdimisht kemi sjellë histori të grave të cilat kanë qenë viktima të dhunës në familje. Po kur më parë, unë nuk kisha përjetuar dhe nuk kisha mësuar një histori kaq dramatike sa jotja Ida. Do të tregojmë edhe për publikun dhe do të më ndihmosh edhe ti me detajet e tjera gjatë tregimit. Ilda ka lindur në Pogradec, në Alaruk të Pogradecit, në 19 korrik të vitit 1980. U rrit me prindrit, motrën dhe dy vëllezërit. Jati punonte në minier, e ëma në kooperativ. Tani kur kthehen kohën pas, kupton se të vetmet çaste kur ka qenë e lumtur, ka qenë kur ka qenë fëmijë. Dimonti të ëmë në punë të shpis, meri me vlezrit e motrën, ishte nxënëse shumë e mirë, i pëlqente të këndonte, por pa mundësia ekonomike e la pa shkollë të mesme. Në moshën 14 vjeçare, nisi të kishte vështërsi në ecje dhe dhimbje në njërën këmpë. Nisi të qalonte në mënyrë të dukshme. Vetëm atëherë mësoj nga prindrit se kur lindi, mjekët ja kishen të requr këmbën pa dashje, dhe përpasoj njëra këmbë ishte pak me gjatë se tjetra. U trishtua, bërit fajtor të atin, që nuk e kishte ndjekur në spitale për operacione. Kishte turp të dilte të ecte, kishte turp të shihnin, sepse e dinte se do t'a gjukonin. Nuk gaboj, sepse sa herë dilte, Ilda ndjente zëra, ta etiketonin qale.
Me kalimin e kohës u mësua me ecjen e saj. Ditët vazhdonin po njësoj, deri kur Ildën erdhi një prej grave të fshatit ta merrte nuse për të vëllain. Ishte 18 vjeç kur krushqit erdhën dhe i kërkuan dorën. Familja ishte dakord, Ilda ishte dakord, u martua dhe kur ishte vetëm 19 vjeç, pra një vit më vonë shkoi në Pojan të Korçës. Dasëm nuk bën, i shoqi Ardiani jetonte me dy prindet e tij, por në shtëpinë e re askush Ilda nuk e priti mirë. U ndje huaj që në ditët e para të martesës. Si nuse e re, bënte gjithë punët, gatuante, pastronte, lante. Por një ditë, kur ajo pastronte në shtëpinë, aty pranë kalon një fqinj i cili thjesht i thot mirëmëngjesi. Ilda i përgjigjet po mirëmëngjesi. Këtë sken e shikon bashkëshorti i saj dhe i tha, pse i fole? Çfarë të pyeti? Çfarë i the? Pse duhet i flasësh personave që nuk je? Dhe nisi ta qëllonte me sa mundej. Ilda u tmerrua. U ndje shumë e vogël para ti, ishte vetëm 19 vjeç, larg familjes së saj, e pa mbrojtur. I tregoi nënës së saj dhe qanë të dyja bashk. E morën vëllezrit, por Ardiani shkoi në shtëpinë e vëllezërve të saj dhe i kërkoi falje. I tha që nuk do të përsëritej më dhe Ilda e fali. Kujton se ato ditë që e fali, mendoi për familjen e saj, për jetën e saj, për mentalitetin dhe për varfërinë. Shkoi sërish te Ardiani, por ai nuk ndryshoi, nuk u bë më mirë. Ai punonte në bujësi dhe ato lekë që fitonte i shpenzonte duke pirë me shokët. Ildës i jepte 1000 lekë të vjetra. I thoshte bolli kesa për të ngrënë makarona se ti nuk punon. Në vitin 2000 Ilda mbetej shtatzën, po megjithëse mbetej shtatzën, ju desh të duronte tortura të mëdha. I shoqi e linte pa ngrën. Ndonjëherë nga pia e dhunonte dhe i kyshte derën, e linte të flinte jashtë. Ilda mban mend se një ndër ditët e shtatzanisë pa në oborr një kokër pjeshkë në pemë, kputi që ta hante. Vjera e saj e pa dhe i tha të birit, si ha ajo fruta nga pema që kam bjellun. Atë dit Ilda nuk e haron dhe i sa të vdes, i shoj që e rauaj shumë, se që ajo me zi ruajti ndërgjegjen. I tha që ti e një qale pa punë, së të takon të hash nga frutat që kam bjellë në naima. Kishtë e rasti që nga pa u shyërja, Ilda së bindet fikët, i duke vetja e pa vlerë. Te familja e saj nuk ishte as guxim të shkonte mos tani që ishte shtatzën. Prindrit i kishte të vjetër, vëllezërit të varfër, mundësi punësimi në fshat nuk kishte. Mendonte për fëmijën që do vinte në jetë, se kush do kujdesej për të. I duheshin ato lekë që merrte nga bujësia bashkëshorti. Vendosi të duronte sa mundej. U dorëzua. Me pak fjalë u dorëzua fatit të saj. Jetës së saj të vështirë u dorëzua dhunës. Muajt kaluan, u bën nën, djalin e quajti Klevis. Mendoj se pas lindjes së Klevisit, i shoqi do të ndryshonte, do të bëhej familjar, i dashur, ose të paktën kishte shpresuar që duke i sjellë një fëmijë në jetë, ai do të zbutej dhe do ta respektonte si nënën e fëmijës. Por ai u bë më i dhunshëm. Vinte në shtëpi dhe e gjente djalin në divan. Ja merrte fëmijën nga duart dhe e hidhte në divanin tjetër. Ilda bërtiste me të madhe, vetë ishte e gatshme, duronte çdo gjë, po djalin nuk duronte që t'ia prekte. Kur e kemi pyetur se pse bëre fëmijë me të kur nuk e doje, kur të kishte trajtonte, Ilda na ka rrëfyer se i shoqi ka ushtruar edhe dhunë seksuale ndaj saj. Rrëfimet për dhunën kanë qenë të rënda. Ndoshta ky nuk është programi i duhur, pasi ka ndjeshmëri shumë të madhe. Por mbas edhe për të ndërgjegjësuar të gjitha ato femra që po shikojnë programin dhe janë në një situatë ngjashme, ne kemi vendosur ta tregojmë historinë e Ildës. Duke u treguar të rezervuar gjithsesi në detaje që nuk mund të thuhen këtu. Ilda kishte frikë kur ulej pranë sobës në dimër për të ngrohur. Rinte me syt nga dera se kur do të hynte ai. E gjeti një herë pranë sobës, i mori brikët me ujë të nxehtë dhe ai ia hodhi këmbëve. Trupi i saj ishte gjithë shenja. Ja ka marrë, ja ka shitur vëthët unazën e martesës. Ai shkonte vonë në shtëpi, Ilda nuk ka guxuar kur ta pyese ku ishte. Vetëm i shërbente kokulur. Ka kaluar 6 vite. Dhe erdhi në jetë djali i tyre i dytë që quajtën Miguel. Fëmijët kanë vuajtur nga uria dhe dhuna si ajo. Kanë parë të atin të adhënoj të jëmën dhe e vetëmja gjë që mund të bënin ishte të qanin. Kishte rase që ajo bënde gjellën në mbrëmje dhe me fëmijët priste të shoqin që të hanin darkën bashkë. A i vënoj shumë dhe kur vinte ishte i dehur.
Ilda i thoshte ne të pritëm ty për të ngrënë, por e vetmja gjë që ai bënte ishte merrte të nxjerrën me gjell dhe derthe. Atëherë Ilda me fëmijë shtrihen pa ngrënë. E ka denoncuar në polici disa herë. E kanë mbajtur në burg pa kohë, por pastaj Ilda shkonte dhe e tërhiqte denoncimin sepse mendonte se pa të fëmijët nuk kishin çfarë të hanin. I vetmi që punonte ishte ai. Vet ajo ishte pa punë. Ai ditë nga burgu dhe pa kohë sillej mirë, por i rikthej dhunës shumë shpejt. Ndonjëherë kur Ilda shtrihej të flinte me djemtë, ai shkonte natën në dhomën e fëmijëve, tërhiqte prej flokësh e çonte në dhomën e gjumit, fëmijët qanin nga frika. I thoshin tjatit mos e prek mamin. Po kur ai ikte i thoshin tjatit pse nuk ndahesh nga ky njeri. Ilda tregon se nuk e ka marr këtë vendim sepse nuk dinte si të rriste fëmijët e vetme. Një ditë ai ishte shtrirë të flinte në dhomën e gjumit, ishte ora 1:30 natës kur Ardiani shkoi në shtëpi. Ilda e ndjeu dhe thash triu të flem se është vonë, por ai i tua, i vuri duart në fytet rrojë që zvarr për flokësh. Ilda u ngri të përpoqë të ditën në obor. Ai e mbajti Ilda thirrë djalin e madh, Klevisi u zgjua. Ilda ishte pothuaj para frymë birë e hoqi prej duarve të tjatit. Ilda humbi ndjenjat ndërsa Ardiani goditi të birin me shishën në kokë. Kur përmend Ilda e pa të birin të gjakosur, u trëmp, por ai thirrë dhe më pas telefonoi policinë. Policia erdhi dhe arrestoi Ardianin. Ai është në burg prej një viti. Djemtë refuzojnë të atakojnë, edhe pse Ilda nuk i ndalon. Vetë ajo nuk do që ta shohë më kur. Prej një viti ajo po jeton vetëm me dy djemtë e saj. Është më e qetë, edhe pse është shumë e varfër. Sonte ka ardhur në program që t'i kërkoj falje dy djemtëve të saj që janë rritur me trauma. Ka ardhur t'i kërkoj falje që nuk ka mundur të siguroj një jetë më të mirë për ta. Ilda, sa herë është rasti për histori dhune? Unë pyes, e para, pse nuk e ka denoncuar? Dhe unë e kuptoj që ti nuk e ke denoncuar, sepse ke patur frikë, se nuk i rrisi dot fëmijët pa të. Po, edhe më bënte presion që të vras. Të thoshte që të vras, po, të kërcenonte. Ka erdhur në orën 1 të natës tani një vit që është në burg dhe më vuri duart në fyt dhe më mbyti, po më shpëton djali dava 5 minuta. Gjithsesi ti e ke gjetur gjithsesi disa herë forcën që ke shkuar dhe e ke denoncuar apo po, jo? Edhe familja ime ka denoncuar. Edhe familja vëllezrit. Po ata kanë frikë se ai i godiste i rrinte vëllezrit dhe nuk u që të ngatroheshin me të. Herën e fundit nuk e ke tërhequr më denoncimin. Jo, nuk e tërheq më dhe nuk e dua më atë njerëz. Nuk e do më. Nuk dua. Dua një të më ndihmojnë për një shtëpi që un tiki pe aty se aty më duket shtëpi e zezë. E kuptoj. Duket ankth. Nuk rrit dot. Ida, çfarë kërkese për ndihmë ke bërë ti përpara se të vish në programin ton? Sepse ky është një program televiziv, ne përpiqemi shumë të ndihmojmë njerëzit, po ka instanca të tjera, ka shoqata, disa shoqata grashka. Kam, 36, ke shkuar ti ndonjëherë? Kam shkuar kudo për punë, më thoshin hajde javën tjetër, njerëzit nuk më ka vënë vesh. Nuk të ka ndihmuar asnjëri. Asnjëri. Mm-hmm. Asnjëri për punë. Dua një shtëpi që të kem një dhomë këtë vogël dhe një korridor që unë të jetoj me fëmijët e mi, se pa fëmijë nuk jetoj dot. I kam rritur me mishë me shpirt. Ata janë jeta ime. As dua as një gjithë tjetër. Po mos kem ata më mirë. Do kësha pire Elmin. Nuk do jetoja ma pa fëmijët e mi. Dhe sa mirë që i ke fëmijë, dhe sa mirë që po, janë bërë kra, po, tani janë ata të cilët po, të mbrojnë. Ata dua që unë t'i bëj të lumtur. Do t'i bësh të lumtur. Po, dhe prandaj këtë hirën dhe Klajdin dhe Brunën po, që janë të preferuarit e tyre po, për t'i bërë pak të lumtur. Dhe ne do t'i bëjmë të lumtur patjetër. Jeta ime ka mbaruar çdo gjë, tani vetëm për ata. Ida, jeta jote nuk ka filluar akoma. Unë për mua them se ka. Jeta jote nuk ka filluar akoma. Jeta jote ka filluar në momentin që ke shkuar dhe ke denoncuar atë njerëz. Po. At ditë ka filluar jeta jote. Po. Okej, okay, ti je shumë e re. Sa vjeç je ti sot? 38 vjeç. Je shumë e re. E, po për mua nuk duket asnjë. Dhe je shumë e fortë. Asnjë gjë për mua ka mbaruar çdo gjë. Ida. Po. Je shumë e fortë. Ti unë e di që ke përjetuar trauma të mëdha, por di gjithashtu që je shumë e fortë. Po. Dhe njerëz si ti duhet t'i japin mesazhe force femrave të tjera që vuajnë këtë situatë, nuk je vetmja. Po. As në Shqipëri dhe as në gjithë botën. Ky është po, fatkeqësisht një fenomen që ekziston. Po, në qoftë se ai del nga burgu ma, do më vrasi. Se ai mori çiftën një do më vra, do më vriste. Një më vuri duart në fyt. Nuk rri dot në shtëpi, më duket e serrë zezë. Shumë mirë. Ne vim në këtë program që tregojmë edhe frikrat që kemi nga njerëzit dhe ti mund të marrësh urdhër mbrojtje dhe absolutisht askush nuk të bën asgjë. Okej? Okay?
Ne këtu sot jemi për të bërë të lumtur çunat, ë? Po. Ja kemi dhënë ftesën për të ardhur në program, po. Shohim se si ka reaguar sot. Përshëndetje Arbana, kam ardhur në fshatin Pojan të Korçës për t'i dorëzuar ftesat e tua Klevisit dhe Miguelit. Unë di adresën se ku jetojnë, po shkoj më njëherë për atje, shpresoj të jenë në shtëpi. Si je? Mi. Më të vishtu, unë jam Petrina. Vi nga programi dua të të bëjt lumtur. Unë po kërkoj Klevisin dhe Miguelin. Ti je? Migueli. Je 11 vjeç? Po. Unë kam një ftesë edhe për Klevisin, është në shtëpi ai? Jo. Nuk është në shtëpi. Mirë, po do ta jap ty ftesën një herë. Ç'është kjo? Arbana Osmani nga dua të të bëj të lumtur ka kënaqësinë të juftoj në programin e kësaj të shtune. Prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. Po. Faleminderit. Do të jap dhe ftesën e vllajit që t'ia dorëzosh ti? Po. Po ta besoj ty dhe jeni të ftuar të dy në program. Po. Atëherë, përpara se sa të mësojmë nëse kanë pranuar ftesën apo jo, do t'i kërkoja Klajdit dhe Brunos të vendosen në anë të ekranit në mënyrë që t'jenë surprizë për çunat që ata mos t'ju shohin. Okej. Okay. Petrina, e kanë pranuar ftesën Klevisi dhe Migueli? Po, Arbana e kanë pranuar ftesën dhe janë shumë të lumtur që do të vinë në program. Si e? Mirë? Faleminderit që keni ardhur tek programi Dua të bëhet lumtur. Jeni të emocionuar? Pa. Pak në siklet. Pak në siklet, po pa tjetër. Është hera e parë që vini në një studio televizive, po, apo jo? Edhe në Tiranë. Edhe në Tiranë, po. Edhe unë e di që është hera e parë që vini në Tiranë, sepse Petrina, ajo vajza postierja, ju ka shëqëruar dje dhe ju ka të reguar Tiranën. Hmm? Është e vërtet? Po. Ju ka shëtitur në për Tiranë? Po. Sa e mirë që është Petrina, a? Shumë e mirë. Shumë e mirë. Dikush ka ardhur për ju sot, çuna. Po. T'ju bëj të lumtur. Po. T'ju bëj një surprizë të bukur. Do ta shikojmë se kush është? Po. Po. E shojmë. Mamaj. Jepi Ida, ka diçka për t'ju thënë, do ta dëgjojmë se ka po. Do ta mbledh veten tani Ida, forca. Klevis, mami ka erdhur këtu që për ju, që ju të jeni të lumtur, që të jeni të vini në një shkollë, të mësoni, të vesh në një shkollë që ti çfarë ke qejf të bësh. Çfarë ke mundësi? Mami kërkon që ti të bësh, të bësh pikturën, që e le shkollën, të vazhdosh pikturën ose gjuhë anglisht që ke qejf. Po. Dua që ti mami t'ja japësh këtë mundësi. Të shkoni të mësoni që me mos shkosh me dhejnë, me bak ti, nuk dua kur. Nuk dua kur që tjetëri të mame në përkem më bëni mamit. Po falu. Mami, dua që të vesh në shkollë, të mësosh të vazhdosh pikturën, ose gjuhë anglisht, që ti ke qef. Dhe Migueli të vazhdoj shkollën, që dhej të mësoj, që ti një juve vetë vetja. Kini jetën tuaj. Dhe mami ta që s'ka qartë të them se jam emocuar. Mos kime rakë gjithë qka të shkojnë mirë se jemi ne të dy këtu. Do rritemi, do regulojnë të gjitha gjerat. Mirë, mami ju do shumë. Po? Ju i një jeta. Do regulojnë të gjitha gjerat. Mirë, mami. Mami ju do shumë, më shumë se në botë. Edhe unë të dua shumë, ti e me mira për mua. E mirë. Të vdesë, mami. Hilda, po sa qunat mirë që nga në këta? Po. I kam si Florika. Si Florinjë, mu i paske, edhe si Florinjë. Edhe vitë të kisha nuk i linja kur në rrugët. Po jo, moj që do t'i lesh fmijet në rrugët, ti fmijet. Edhe vitë le t'ishin. I ke zemër? Ata janë si shpirt. Janë jeta i me drita e si vetëm i ata janë. Dhe nuk dua asë një tjetë. Quna, bami juaj, ka ardhur këtu, sepse ka patur jetën pak vështirë, nuk e ka patur kështu, shumë thjesht. Por,
A e dini ju sa grua e fort është mami juaj? Po. Ha, Klevis? Po. Ka duruar gjithë ato grindje me timat, ka gjerat në të këshia që kam parë. Unë nga që nuk isha mundësine, që nuk më falte mundësine, prindi, kryem familjarë që të shkonja në shkollën, shkova me dhe, pasaj, shkova me dele. Dhe pasaj... Ti punon që bantash, shkon me dele, dhe nuk e mundësi që të shkosh në shkollë. Kjo është. Kjo është. Neve kemi dashur që ta bëjmë publike këtë histori sepse duam që ta ndihmoj mamin tënd dhe duam që të ndihmojmë ty dhe duam të ndihmojmë edhe vllajin tënd. Duam që ndihmojmë të treve. Përveç ndihmave që unë jam e sigurt që do të vinë sepse ky është një program që sensibilizon dhe sjell në vëmendje histori të vështira si juaja. Unë e di që ju mami do t'i bëni krah gjithmonë. Ju ka bërë një letër. Ju ka bërë një letër, të cilën do ta lexojmë së bashku. Një ditë jam zgjuar dhe kam parë se sa shumë ju jeni rritur. Kuptova se sa shpejt kishin ikur vitet dhe kishin ikur keq. Nuk keni asgjë të bukur për të mbajtur mend. Prandaj ju kam sjell sot në program sepse dua që të mbani mend një surprizë të bukur. Jeta jonë ka shkuar zvarr mes të ftohtit, mjerimit, dhimbjes dhe frikës. Kjo është një letër për dashurinë që kam për ju. Kjo është një letër prej nëne, edhe pse nuk dita të isha nëna që ju mbronte. Kam qarë shpesh nga frika dhe nga dashuria. E dija që nuk ju meritoja, se ju kisha sjell në jetë një familje ku do të vuanit sa unë si unë. Por, jam gëzuar se të paktën ju kisha ju. Kam qenë egoiste, po nuk e mendoja do të jetën pa hapat tuaj në shtëpi, pa dëgjuar zërin kur thrisnit mami. Do kisha dashur të kisha qenë një nën më e mirë. Do njerë e kuptoj që është shumë vonë për të kërkuar falje. Ditën kur isha ende e re, më pëlqente të këndoja. Duke kaluar vitet e humba zërin dhe këngën. Kisha rreth meje një litar që më shtrëngonte. Të ndjeja pa fuqi. Duroja vetëm për jush. Kisha frikë se vetëm nuk do t'ju rrisja. Mendoja se duke duruar unë, të paktën do t'kishte ushqim për ju. Por tenxherja jon ishte bosh. Falje për të gjitha netët kur më dëgjoni të qaja në një organ dhe më mbani duar shtrënguar për të më dhënë forcë. Dua t'ju kërkoj falje se ndonjëherë kam qarë me zë. Dua t'ju kërkoj falje që nuk ju kam dëgjuar kur më keni kërkuar të ndahem. Mendova të paragjykimin, mendova si do jetonit ju, por unë gabova. Nuk ju kisha festuar kur ditë lindjet. Nuk i kishit fryr kur që rinte dëshirave që nuk ju plotësova dot kur. Ju nuk luajtët kur me lodra sepse shiheshit pas meje për të mbrojtur. Sepse ju po vuani das për të ngrënë nuk ishit, se buka që ju jepej haj mes luftës. Dhe duar tuaj e të vogla vetëm më të rrisnin dhe më të rrishnin. Do një ditë zgjohesha në mëngjes dhe nuk isha çfarë të gatuaja për ju. Dilit nga shtëpia pa ngrënë, të rrishni zvarr çantat e shkollës dhe uleshit në dhomë. Në shkollë duronit shikimet e shtrëmbra, por unë nuk dua të keni turp nga asgjë. Për mua jeni fëmijët më të bukur në botë. Edhe të veshur keq ju jeni princërit e mi. Klevis dhe Mikel, këto rroba janë për ju. Nga sot ju do visheni bukur si gjithë fëmijët e tjerë. Po, faleminderit. Quna, ato janë vetëm disa nga shumë rrobat që OVS tek qendra Toptani ka ofruar për ju, që ju të jeni gjithmonë të veshur bukur kur të shkoni në shkollë. Janë veshje të cilat me të vërtetë nuk kushtojnë shumë, por janë shumë të bukura dhe ka një gamë shumë të gjerë atje. Ai xhaxhi që ka dashur t'ju ndihmoj ka zgjedhur më të bukurat për ju. Faleminderit. Faleminderit.
Më falni që nuk munda të ndërtoja familjet që meritonin dhe ta bëja të bukur jetën për ju. Do të kisha dashur me gjithë zemër të kisha një punë. Do t'ju kërkoj falje për gjithçka që keni parë dhe dëgjuar, megjithse nuk e kam patur unë fajin. Por unë duhet të kisha gjetur një mënyrë se si të ikja. Clevis, ti ëndroje të bëhesh piktor, por jeta jonë ishte bardhëzi. Nuk ishte vend për aq shumë ngjyra. Ne jetonim brenda një panorame të trisht. Në jetën tonë nuk ishte vend për piktura. Ti ëndroje artin, por vije në shtëpi. Lije çantën dhe shkoje me dhen për t'i kullotur. Ti le ëndrat e tua për gjysmë, për të punuar çoban me dhen të fshatit. Tani ti je 17 vjeç dhe vazhdon ta bësh të njëjtën punë. Më kujtohet që vizatimet e fshije pas dollapit. Vije kapuçin, më shije në sy dhe mbyllje derën pa thënë asnjë fjalë. Nga sot ti mund të pikturosh jetën tënde me ngjyra. Ti ma ke mbajtur mendjen në vend dhe ti ma ke shpëtuar jetën. Ti ma ke shpëtuar jetën çdo ditë vetëm duke më përqafuar dhe ma ke shpëtuar jetën edhe ditën kur deshe humba. Ju të dy jeni gjëja më e bukur që më ka ndodhur në jetë. Çfarëdo që më ka ndodhur, çfarëdo që kam jetuar, çfarëdo që kam dëruar, unë ju kam ju. Mbase më është dashur të paguaj aq shumë që t'ju kem. Kur të rriteni, kur të jeni të fortë te Zot, kur të ikni larg meje, dua të kujtoni se ju kam dashur shumë. Gjithçka ka qenë nga dashuria. Ju jeni shpresa ime, shpresa se e nesërme ja mundet të jetë ndryshe, shpresa se të nesërme ne bëni ju, sepse jeni më të rritur. Dhe nëse më keni shpëtuar jetën deri tani, do të mundeni të më mbani në jetë tani e tutje, sepse ju jeni arsyeja që unë jetoj. Nuk ka pse, mami, kudo që të shkojmë në dy, do të marim kudo që shkojmë. Do jeni gjithmonë bashkë të tre, e di unë. Mami, s'ju le kur, as një sekund, as një minut, ta dini këta. Mami, ju ka mishë e shpirt juve, as një sekund, të harojni. Si kur edhe dhitë mi të ishit, nuk ju lija, as një minut, as një sekund. Mami, ta një gjeje forcen? Po. Për të vazhduar dhe për të buzqeshur për këta dy çunat, ë? Po. Sepse më e keqja ka ikur, e keqja ka ikur. Dhe ishe ti ajo që vendosi që ta largosh, siç duhet të bëjnë të gjitha gratë si ti, ë? Atëherë, çuna. Po. Nuk ka mbaruar. Po. Me mamin mbaruan punë. Por mami ka dashur që t'ju bëj një surprizë të paharrueshme ju të dyve. Dhe ka dashur t'ju sjell dy njerëz cilët ju i pëlqeni shumë. Muzikën e tyre e doni shumë. Shikoni pak se kush ka ardhur për ju sonte. Oh, asë ne nuk mundemi do të që të flasim si shdoj se mi e shumë dhe emocionuar dhe ati prapa po të gjonim akoma historinë dhe... Zoti do t'ju bëjt fort dhe ne jemi shumë të lumë tërë bashkë me Bruno dhe dy që... Sa do, po ju japim këtë lumë të ri për ju, sepse shumë e rëndësishme. Ju falim dhe... Unë kam diçka, do doja që këtë kutin mund të eshe e jeltja, ka disa bojra për ti të vazhduar ëndrën tënde për pikturë. Të bëhë shumë i sukseshëm dhe të bëhë pra mami që ka luftuar ka shumë brju dhe ju do me shkirë. Na jap një qikë komplinisë. Jemi shumë dhe emocionuar dhe nuk dhe shkirë. Êshtë e kuptueshme, historia është goxha prekse. Ti ke vetëm një pjesë të bojrave aty, kavaletët dhe gjithçka tjetër do të dhurohen pak më vonë. Shumë një forci shumë të madhe që do të përballoj shumë shumë mirë dhe do t'i bëhet krahë edhe mamit edhe vllajt edhe gjithë. Jeni të lumtur? Po. Po? Po. Po pritse, ne, fjalin e Bruno nuk i kemi marrë vetëm për mesazhe të bukura, të ndjera. Po. Ata do të këndojnë për ju. Po, shumë faleminderit. Ju jam shumë i lumtur. Një mini kolas të vogël, një mini koncert të vogël që t'ju bëjmë sa më shumë lumtur të mundem. A ju pëlqen shumë muzika, ëh?
Normal. Natyrisht ju pëlqen. Atëherë, për herë të parë tek Dua të bëj të lumtur, do të jenë Klajdi dhe Bruno që do të këndojnë një po disa këngë për juve. Vetëm pas pak do të ketë një surprizë të madhe për çunat në këtë studio. Qëndroni me na.